Aktori i famshëm turk dhe bashkëshorti modele së njohur shqiptare Almeda Abazit është shtruar me urgjencë në spital pas infektimit me COVID-19. Media turke raportojnë se aktori i famshëm Tolgahan Sajeshman është shtruar në spital për shkak të COVID-19, ndërsa po vazhdon të trajtohet për virusin. Tolgahan ka informuar fansat e tij në rrjetet sociale me detaje të reja rreth shëndetit të tij. Sa po mësova se jam infektuar me COVID-19. Jam trajtuar në shtëpi për pak kohë. Testi i fundit që bëra rezultoi pozitiv. Mutacioni i ri koronavirusit në fillim mund të mos dalë pozitiv në test. Ne vendosëm që të vazhdojmë trajtimin në spital. Tregoni kujdes. Ka shkruar Tolgahani në deklaratën e tij. Tolgahan Sajeshman për publikun shqiptar është bërë i njohur me rolin e çënar në serialin Lale Devri, i cili filloi në shtator të vitit 2010 dhe zgjati deri në vitin 2014. Modelja shqiptare Almeda Abazi, që është bashkëshortja e tij, nuk ka bërë deri më tani asnjë reagim në rrjetet sociale. Çifti i njohur në Turqi dhe në Shqipëri janë në pritje të fëmijës së dytë. Ata zbuluan pak kohë më parë se pas djalit Efehan do t'u vinë në jetë një vajzë.